duhet të theksojmë që Kosova që nga 2009-2010, në mënyrë të njëanshme, kishte fillu përmbushjen e disa detyrave, ose kishte fillu një farë presionin nda i bëjes që ta merte udhërfysin. Prej asaj kohe është për pas ngecjeve që opinioj i di më mirë, dhe i te kjo e fundit që kishte të bëjti me kufirin me malin e zi, kishte një numër të madhë me mira detyra të kryra nga shumë njerës në Kosovë, të institucioneve qëndrore dhe lokale, nga shoqëria civile, nga komunitetet e ndryshme e tjerë. Pra, kemi të bëjmë edhe me një numër të madhë të njerëzve, shërbys civil, politikan, media, njerës të profileve të ndryshme që kanë dhënë kontributin e tyre dhe si rezultat, sot e kemi, si që thatë ju, një hap më afer ose është ndër hapat e fundit, të para fundit, për liberalizimin e vizave. Nga kjo që ndodhi tash, dhe nga agendat që i ka bëje, ideale do të ishte fund viti, sepse mund të arrijeshin këto, po edhe vendet e regionit. Si thush, paka shumë festat e fund vitit kanë qenë si kur dhurata nga ana e BE-s me fillimin e këtij Mirë, procesi. do të ishte një dhuratë të tillë për Ne kosovarët. nuk, tash ne nuk po guxojmë ta themi këtë. Unë nuk dëshiroj t'i komentoj parti tjera. Jo, me që po thoni që demarkacioni ka mund të adëmtoj për dëkën, Jo, se se dëmtoj lë dëkën. e përmena vetëm një prej. Vetëm një prej. Por nuk thash që e ka dëmtu vetëm kjo kemi pasë dhe të tjera vendime të cilat kanë qenë jo. Por, si thush, klima politike e ardhshme do të jetë ose ambienti politik do të jetë me plot sfida dhe në këto sfida do të shifet kush do të jetë konsistent, parimor në përputhje me interesat e vërteta të qytetarëve.